sa përqind premtimeve ke mujtë mi realizu? Përshëndetje për të gjithë. Unë e rallë vinë këtë dhomë këtu në asamble, për shkak të një demokracie që tentojna me vendosë që këta jenë të lirë për me marë vendimet lira. Si do që tjetë, edhe asambleja ka qenë pjesë e një pune, ko gjatë madhe që e kemi bënë këto 3 vite. Kemi realizuar dikon bi 300 projekte, deri tani. Kemi realizuar tyra të bolshme për këto projekte. Projekte themelore dhe kryesore i kemi në arsim, shëndetësi, kulturë, sport e në gjajshme. Në shëndetësi kemi bërë 3 AMF-ja. Pastaj kemi bërë renovimin e QKMF-s, ndërtimin kemi fillu, do të fillon ndërtimin i QKMF-je 3, kemi blerë 3 autoambulanca, vizita shëndetësore i kena për 3 vjetë rrëth 700.000 vizita shëndetësore. Dhe shërbime shëndetësore i kena rrëth 1.500.000. Vizita në shtëpi i kena mbi 6.500. Ndërsa vizita edhe punë laboratorike i kena mbi 210.000 procese ose njerëz ose pacient. Është një punë voluminoze që është bënë shëndetësi. Subvencione kanë qenë planifikuar rreth 600.000, kemi realizuar 1.300.000. Fusha e dytë që besoj që është shumë e suksesshme është arsimi. Kemi premtu 2 shkolla, jemi në proces 3 plus 1 shkolla. Në teknologji kemi investuar rreth 1 milion euro deri tani, kemi premtu 1.100.000 euro, ndërsa kemi investuar rreth 1 milion euro. Qerdhe i kemi premtu 4, një me ministrin jemi para përfundimit, një kemi shpallë dhe 2 kena në 2025. Kryetar, kena kalu 2 minuta kohë për qëtë pjesë, po para se me shku, une, po ty po du me të pytë, qka s'ke realizu? Ape pranën vetë para se me po, në zona? Po, po. Po, s'o probleme pranohet, për punë, po, mi le letrat krejt, do që mi le. Po, 2 minuta i ki, në fillim. Po, mirë. Qka s'ke realizu, për qa ke thonë? Ka dhe qështje që si kemi realizue. Për shambull, nuk e kemi realizue subvencione për qerdhët private. Nuk e na mujtë me realizu, sepse kemi vetëm këtë vit, deri tani, bi 2.800.000 euro janë marrë para nga komuna që është dashë nivelli qëndror me i pagu. Para që... A e ki fjallin për pagë jubilore? A, pagat ndryshme e tjera, tjera. Që nivelli qëndror duhet me zgjidhë këtë problem. 2.800.000 euro deri tani. 1.700.000 vitin e kalumë. Mirë.